Sokol, flasim fillimisht për atë se si ishte aksioni sot, ose më mirë, marja në ndorëzim e Laerta Xhiut nga autoritetet greke u shoqërua me të kapatur masat të rrepta sigurie në KKV. Pse? Për shkak të rrezikshmërisë këtij individi apo është rutinë e përhershme? Pra, ka pasur një aksion më të veçantë sot apo është gjithnjë kur ka personat ekstraduar, është kjo siguri nga policia? Absolutisht ka qenë shumë më veçantë sa zakonisht. Në Shqipëri mund të themi që vinë shumë shpesh pra persona që ekstradohen kryesisht shqiptar në drejtim të Rinasit, por edhe përmes pikave kufitare në rrugë toksore, por kësaj herë kishte të bënte me diçka krejt tjetër. Pra, ishte një personazh shumë i njohur i botës së krimit në 10-15 vitet e fundit. Lloji i personazhit të krimit që policia shqiptare nuk kishte mundur pra të arrestonte kur kishte qenë brenda vendit tonë dhe pa diskutim nuk mund t'i lihej asgjë rastësisë për gjatë ditës së sotme. Një grupe të shumta pra nga kryeqyteti Unisën të Reneas, të cilat e pritën në pikën kufitare të KKV-s, siç edhe në fakt mund ta shohim ka përveç se një numër shumë të madh pra të forcave të Reneave, por edhe forcave të tjera të policisë. Te ky moment, kishte informacion pra ka qenë një operacion tërësisht sekret, ju si gazetar të Kronikës, kishit informacion që do vinte Laerta Xhiu sot në Shqipëri? Për hir të vërtetës, deri sot në mëngjes nuk ka patur një informacion të plotë se kur do të mund të bëhej ekstradimi. Megjithatë, gjatë orëve të para pra të paradites u bë me dije dhe sigurisht që edhe ne si media morëm masat për të qenë sa më afër pra përmes kolegëve tan korrespondent në Gjirokastër. Nga ana tjetër, shohim këtë le të themi dhe mendimin e regjisë na mundson ishte një veshje e policisë greke kam përshtypjen, ajo që ishte me inicialet EOM. Është momenti, po, është momenti kur edhe një rrugë regjia. Po. Është momenti kur bëhet e mundur pra kalimi. Tu kemi forcat të dy shteteve, pra EOM nuk janë forcat tona apo? Janë forcat greke, të cilat po dorëzojnë pra ky është furgoni i autoriteteve greke që po kalon pikërisht Laert Haxhiun. Më bën përshtypje edhe ata të maskuar, ë, shumë interesante. Pra edhe ata kanë masat e tyre të sigurisë. Për shkak të Laert Haxhiut. Apo është Denis, jo, nuk është rutinë. Nuk është rutinë. Pra, edhe autoritetet greke kanë qenë maskuar. Në rastin konkret nuk kemi të bëjmë fare me një personazh rutinë, por kemi të bëjmë me një personazh përveç fakteve që ai është i dënuar për jetë, i dënuar për një tjetër vepër penale, pra me 18 vite burg, ai po ashtu po hetohet për vjetra krime të tjera, të cilët e bëjnë personazh shumë decisiv pra dhe për t'i dhënë një vëmendje maksimale nga ana e policisë, siç i është dhënë nga të dyja palët. Pra, siç theksova, kanë shkuar nga Tirana forcat kryesore të policisë shtetit, i gjithë operacioni pra i dorëzimit ka përfunduar pa incidente.